Dallimi mes kontratës së kamatës dhe kontratës së qiras është esencial, sa që nuk kanë asnjë pikë të përbashkët esenciale përveç faktit se që të dyja konsiderohen kontrata, edhe pse njëra është e lejuar e tjetra e ndaluar. Kontrata e qiras konsiderohet një kontratë legjitime për shkak të peshës dhe rëndësisë që luan kjo kontratë në jetën e përgjithshme praktike të njerëzve. Dietarët e shkollës juridike Hanefi, kontratën e qiras e definuan. Kontratë e cila nënkupton pronësimin e dobisë së caktuar nga sendi i marrë me qira, por me kompensim. Ka definicioni nënkuptohet se qëllimi kësaj kontrate është fitimi së drejtës së pronësimit të dobive që dalin nga sendi i dhënë me qira. Me këtë bëhet përjashtimi kontratës së shitblerjes, që është pronësimi esencial i sendit, e jo dobia që del nga sendi. Pastaj gjithashtu nga definicioni nënkuptohet se kjo kontratë ka karakter të përkohshëm, nga se në lidhjen e kontratës duhet të definuar edhe koha e shfrytëzimit të sendit, sepse ajo nuk ka karakter të përhershëm sikur kontrata e shitblerjes. Sendi i marrë me qira për shfrytëzimin e dobisë së saj duhet të shfrytëzohet konform normave juridike islame dhe standardeve të sendit të marrë me qira, që nënkupton se nuk guxon në asnjë mënyrë të bëhet keqtrajtimi apo keqpërdorimi i sendit të marrë me qira.